Një tragjedi e rëndë u shënua pas ditën e kësaj të dielën në fshatin Resulaj të bashkisë Selenice, që Rem Zyka i Emynyre Zyka i burre grua humbën jetën pasi ra në kontakt me rrymën elektrike. Çifti bashkëshorteve ndodheshin në kopshtin e shtëpisë ku vadisnin bimët, teksa ra në kontakt me rrymën elektrike dhe ndëruan jetë në vend. Raportohet se viktimat e moshave 80 dhe 75 vjeç edhe më parë kishin patur probleme me energjinë elektrike, dhe si ishin paralajmëruar më herët nga fqinjët që një ngjarje e tillë mund të ndodhte. Këta të fundit thanë se kishin parë disa shkëndija elektrike në oborrin e shtëpisë së familjes Zykaj dhe pasi kishin shkuar aty kishin konstatuar çiftin e bashkëshorteve të shtrirë në dysheme. Ndonëse policia dhe ambulanca u njoftuan nga fqinjët, ishte tepër vonë pasi të moshuarit kishin ndëruar jetë. Sipas banorëve, fshati Resulaj ka probleme konstante me mungesën e energjisë elektrike. Në këtë fshat në njëjtin fis me bimë Resulaj në vitin 2018 ndodhi një tragjedi e madhe, më e rënda në dekada në vendin tonë. Një 24 vjeçar antar i familjes Resulaj vrau me armë 8 pjesëtar të familjes. Asoj kohë ngjarja u cilësua si masakër dhe si një ndër më të rëndat në vendin tonë prej shumë vitesh.